Një ngjarje tragjike ka tronditur kryeqytetin e Kosovës mbrëmjen e 25 marsit, kur 62 vjeçari Naser Gashi humbi jetën pas të shtënave me armë zjarri në rrugën Rrustem Hyseni në Prishtinë. Sipas familjarëve dhe dëshmitarëve, Gashi nuk ishte shënjestra e sulmit, por humbi jetën aksidentalisht si pasojë e plumbave që u rikthyen nga muri. Ngjarja ndodhi menjëherë pas iftarit, ku Gashi ishte jashtë me miqtë e tij. Sipas fqinjit, mikut të tij, Lavdim Zylfiu, ai ishte një familjar i mirë dhe një njeri religjioz, i cili ishte shumë i respektuar në lagje. Pas iftarit ai kishte dalë me shokët, kur papritur një person hyri brenda dhe hapi zjarr. Dy plumba që goditën murin u kthyen dhe goditën Naserin, fatkeqësisht me pasojë fatale, tregon ai. Autoritetet janë vënë menjëherë në lëvizje për të hetuar këtë rast. Policia e Kosovës ka konfirmuar se po punon intensivisht për të identifikuar autorin e krimit dhe për të zbardhur rrethanat e plota të ngjarjes. Deri më tani, disa persona janë marrë në pyetje, por ende nuk ka asnjë të dyshuar të arrestuar. Familjarët e të ndjerit janë shokuar dhe të pikëlluar nga kjo ngjarje tragjike. Ata kanë deklaruar se Naser Gashi nuk kishte asnjë konflikt dhe se ai ishte një njeri paqësor, i përkushtuar i familjes dhe fesë. Nuk e kuptojmë si ndodhi kjo tragjedi. Ai nuk kishte armiq, ishte një njeri i urtë dhe i dashur me të gjithë, tha një nga familjarët e tij. Banorët e lagjes janë gjithashtu të tronditur nga ngjarja dhe shprehin shqetësimin për rritjen e incidenteve të dhunshme me armë zjarri në vend. Është e frikshme që raste të tilla ndodhin në mes të qytetit dhe çdokush mund të bëhet viktimë e dhunës së papritur. Autoritetet duhet të marrin masa më të rrepta për të parandaluar këto raste, u shpreh një banor i lagjes. Ndërkohë, organizatat për të drejtat e njeriut dhe grupet që luftojnë për sigurinë publike kanë bërë thirrje për forcimin e ligjeve mbi posedimin dhe përdorimin e armëve të zjarrit. Sipas tyre, rritja e incidenteve me armë tregon nevojën për kontrolle më të rrepta dhe për një angazhim më të madh të institucioneve për të garantuar sigurinë e qytetarëve. Vrasja e Naser Gashit ka shkaktuar dhimbje të madhe në komunitetin e tij dhe ka ngritur shqetësime të mëdha për sigurinë publike. Autoritetet premtojnë se do të zbardhin këtë rast dhe se përgjegjësit do të vihen para drejtësisë. Ndërkohë, familja e të ndjerit po përgatitet për ceremoninë mortore, e cila pritet të mbahet sot pasdite me pjesëmarrjen e shumë miqve dhe të afërmve të tij. Kjo ngjarje tragjike mbetet.